Mësohet se krejt papritur ish presidenti, sot kryetari i partisë Fryma e Re Demokratike, të paktën deri në këto momente, Bamir Topi është bashkuar partisë MEM dhe kandidon në koalicion me PD-n, krahas emrit të Sali Berishës, për cilin po shkruan një libër të tërë. Kjo vetëm për t'i treguar shqiptarve sa ka vuajtur nga ai që e bëri president. Me sa duket, flirtimi të tij me PS-n nuk ja ka parë hajrin dhe kështu pa një e pa dy është kthyer në anën tjetër, duke bërë marrëveshje me PD-n e drejtuar nga Lulzim Basha, për të cilin thoshte para dy viteve kur mbillte pe me Lalierin se nuk ishte shanse të bëhej kryeministër dhe po shitë ëndra. Shkencërisht kam kuptuar që kurse si nuk mund të shohësh një ëndër që shet dikush tjetër, shprehej aso kohe Topi. Në vend që PD-ja të marr forcë nga ky koalicion, duhet ta shoh mirë këtë punë. Fakti që Topi bashkohet me ta, të cilin e kishin shpallur Kodosh Bulevardi, do të thotë se PS-ja e paska në xhep fitoren, përderisa votat e FRD-s nuk i llogarit fare, duke detyruar Topin të bëhet top tenisi e të lëpi çfarë ka pështyr. Gjithsesi, analiza politike u takon të tjerëve se analistët janë shtuar ca si shumë e mbin si korpudhat pas shiu, sidomos në rast fushate. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.